Pas sulmeve të mëngjesit të së hënës, Ukraina ndodhet në gatishmëri të lartë sërish. Sirinat e sulmeve erore kanë rinisur të dëgjohen. Sulmi fundit duket se ka çuar luftën në një nivel të ri. Të paktën 14 persona humbën jetën dhe u plagosën dhjetra të tjerë ditën e djeshme. Të menjëhershme ishin reagimet ndërkombëtare që dënuan sulmet. Kievi dhe Moska kanë kërkuar sesione urgjente të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, duke shkumbyer akuza për terrorizëm. Duke nisur sulmet me raketa ndaj civilëve që flenë në shtëpitë e tyre ose nxitojnë për në punë, fëmijë që shkojnë në shkolla, Rusia ka dëshmuar edhe një herë se është një shtet terrorist që duhet të frenohet në mënyrat më të forta të mundshme, u shpreh Sergei Kilistia, ambasadori i Ukrainës në OKB. Moska thot se pak merret për bombardimin e urës Kerç, që lidh Krimen e pushtuar me kontinentin rus, ajo fajson Ukrainën. Dëshmia e saj që mund të bëjë regjimi i Kievit është sabotimi i urës së Krimes. Ne paralajmëruam se kjo nuk do të mbetet pa undëshkuar. Kur bëni këto akte sabotimi, kur vrisni ata që janë të pafavorshëm për ju, regjimi i Kievit është në të njëjtin nivel me organizata terroriste më të egra, u shpreh Vasili Nebencia, ambasador rus në Kombet e Bashkuara. Linjet e ashpra në Moskva bëjnë presion për më shumë aksione, duke përfshirë aleatët e Putin, si Dimitri Medvedev, i cili shkroi se episodi i parë është luajtur, do të ketë të tjerë për të çmontuar regjimin politik të Ukrainës. Presidenti Zelenski mbetet sfidues. Ukraina nuk mund të friksohet, Ukraina nuk mund të ndalet, duhet të bindet edhe më shumë se terroristët duhet të neutralizohen, u shpreh Zelenski. Ai u premtoi Ukrainasve se gjithçka që u shkatrua do të ndërtohet.